Frederiku s'ishte të thënë asgjë. Mirë. Kur, o ti goce, kupton që je në një shtëpi me 17 veta dhe muhabetet, e nuk do me, jo me nuk e ke ti të ndaluar, nuk na ndalon dot s'na privon ti dot ne, të diskutojmë për ty, diskutoj kur të dua. Unë nuk e diskutoj. Unë e kam diskutu me Frederikun. Okej, vazhdo me Frederikun, me mu jo. Për momentin. Po atëherë mos mu drejto mua ashtu të më bë dorën, ti kush je timi? Me mu jo. Për veten time jo. Ne s'kemi qenë asnjëri aty. Kështu që jeni të gjithë të rritur mjaftueshëm sa me gjyku situatat vetë, mendimi im. Tani, s'di tani ça me thonë. Ishte muhabet i degraduar. Për gjë që unë s'e kam Ishte muhabet i degraduar më basta. Unë desht e diskutova se po më vjen inat që ma bën dorën kështu, mos e diskuto jo. për mua. Me mu jo, për momentin. Me ty nuk flas, s'kam fol as do flas. Po ja po drejtohesh vazhdimisht. Ty, a gjove gjë emrin Alba, me t'u drejtu, me dash me bo komunikim me ty? Ti non stop. Po, ça thu mi goce, nuk ta jap, nuk t'i jap të tilla mundësi unë ty. Po ti vetë i krijon mundësit, me përmend emrin tim. Nuk t'i jap dhe mos më fol më fare. Po ti më fole. Edhe ja ku e tregon prap respektin se sa e ke. Ka mundësi se po ha bukë. Të bëft mirë. O, Esri, ma, ma le mu këtë pjesë. O, Ester, mos harro që je para gjithë Shqipërisë tu dhe nuk ka nevojë me nxjerr plerat aty në sallon. Po. O, e ça do me tregu që je ti ma e pastër? Aman. Okej, se keme qa ke natë, mos më kthe mua as Instagram game, kaq po them. S'ma ken game futu brenda. Ju drejtove të gjithëve, the? Ku i gjes gojën me mua. Moj ti goc, ju drejtove të gjithëve se ja ku flini, ça do me tregu që je ma e pastër? Nuk je ma e pastër, shko fshi sytë jerë. I kam larë sytë që gjashtë Po, i ke larë. Të të vitë turë të të Na u çova kjo në trem Ue, ça ishte kjo sjellje tani? Ku je ti qik pa martue? Ja do të marre, ja do. Dhe se? O Esër, lej aty se unë kam e fshi kënenaj. Po bëhen çuditshëm robt. Ha? Po bëhen çuditshëm robt. Qa s'pret pi robit? Pi lopës nuk pret, pi robit. Lopat pak të s'di me fol. Jo, Edhe po ta po ti me bën. nerve. Edhe merr për të mirë. Gomori ta bën. I, a, i, a. E lush! Barbie! Dukesh si një aktore tani. Kështu do ta bëj. Më kufizove hapësirën time fizike. Një pyetje. Komplet jashtë gjitha temave. A është çdo gjë okay tash? Ua! Ma jam. Po si doli? Oho, Se dora! që e përmenda aty për në dorë, diçka e tillë. A është çdo gjë okay?